Nderohet me çmim aktori njohur Reshat Arbana. Tropoja ka nderuar aktorin e njohur Reshat Arbana. Çmimin deri tropojës e dorëzoi prefekti i qarkut Zenel Kuçana, një vlerë çmuar kombëtare me përsosmëri artistike e cilësoi prefekti. Ndërsa aktori tha se një çmim i tillë e ngarkon me përgjegjësi të madhe. Është detyrim i madh që më ngarkoni. Dash Zoti të më jap shëndet, tua shpërblej me punën artistike, ka thënë Arbana.